Kryebashkiaku i qytetit të Peqinit Ilir Rushi gjatë një konference për shtyp ka përtetitur se punonjësit e kësaj njësie të pushtetit vendor nuk marrin rroga prej 3 muajsh. Kjo shumë sipas tij ka kaluar kompanisë ÇES shpërndarje për pagesën e faturave të borxhit të energjisë elektrike, të ndërmarrjes së ujësjelljes kanalizimeve. Shuma prej 7.5 milion lekësh sipas kryetarit të bashkisë ishte grant i pakushtëzuar nga buxheti i shtetit për këtë bashki. Tashti për muajin tetor, nëntor, dhjetor, ne jemi pa paga. Normalisht kemi edhe problematikën vetë me likuidimin ndaj ÇES-it, bëhet fjalë për 2 milionë 500.000 lekë reja, ndërkohë që këto dobitë vazhdojnë rritën. Problematikë kemi me shërbimet, punuesit kanë ndihmuar që punojnë, por nuk kanë marrë pagat e tyre. Ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve në Peqin administrohet nga pushteti vendor, kështu që e ka obligimin kryesor për të shkruar detyrimet e prapambetura financiare ndaj ÇES shpërndarje me parat e këtij granti që do të përdorej për pagat. Shkak i bllokimit të pagesave të punojësve të bashkisë së Peqinit, është bërë ngrirje e llogarive të saj për shkak të borxheve që ka ndërmarrja e ujësjelljes kanalizimeve të këtij qyteti ndaj kompanisë ÇES shpërndarje.